Bashkimi Evropian për periudhën 2017-2020 ka miratuar rreth 160 barna të reja që trajtojnë së mundjet të ndryshme, ndërsa Shqipëria vetëm 5 prej tyre në listat e rimbursimit. Studimi i Kompanisë Ndërkombëtare për informacionit shëndetsore, ICVIA, të regon se Shqipëria ka pranin më të ullët të medikamenteve të reja. Krasuar me vendet qinje si Macedonia Veriut, Serbia, ka një diferencë shumë të madhe për këtësirës një mbëdhjet dhe shtatë mbëdhjet medikamente të reja se cila. Burime nga shëqata e farmacistëve të Shqipëris, po huanë se mungesa në tregun e medikamenteve të reja, lidhet me fondet e ulta bugjetore për rimbërsimin e tyre. Për shkak të bugjetit të kufizuar për shëndecin, pacientët shqiptar vuajnë nga mungesa të thellat të terapive inovative që do të mund të shpëtonin mira jetë, sidomos nga zbulimi dhe trajtimi në kojë neoplazmave. Si për studimit, nga 160 medikamentet e reja që u miratuan për përdorim, rreth 26% janë në dispozicion të pacienteve në B.E. Ndërko në Shqipëri, vetëm 3% e tyre janë në dispozicion. Që nga viti 2017 dhe në vitin 2020, Agencia Kombotare e Barnave dhe Paisive Mjekësore ka dhënë autorizim për trektimin në Republikën e Shqipëris për rreth 194 barna antitumorale. Këtu përfshien edhe 10 barna orfan në përmjet procedurës të përshpetuar 30 dit nga data aplikimit. Kosta jam ujore një medikamentit të ri kalon 500 euro në muaj dhe mundësin për tablera të, të në trek të lirë e ka një numër i vogëli pacientëve, ndërsa ka nevoj mjekimi mira persona. Soqata e farmacistëve të Shqipëris shpjegoj se përdërimi barnave të reja për pacientët shqiptar mundësojt nga lista rimbërsimit e cila administrojet nga fondi sigurimeve të detyrueshme shëndetsora. Si pas shëqatës, Shqipëria e ka fondin e rimpursimit të medikamenteve vetëm 100 milion dolar. në muaj. Vendet e rajonit dhe Europës deri në 10 fish më të lartë. Fondi i rimbursimit të medikamenteve këtë vit është rreth 11 miliard lekë.